Luani, 23 korrik, 22 gusht. Dashuria dhe jeta në çift. Megjithse gjërat duken pak të çmendura në marrëdhënien tuaj, në fund gjithçka e keni nën kontroll. Saturni, planeti i shtëpisë së çiftit në shenjën e Luanit, është në avantazh dhe i mirë ankoruar nga Jupiteri. Por Venusi nuk është në pozicion të mirë dhe përpasoi krijon një situatë tensionuar me Saturnin. Diçka që nuk është në dëshirën tuaj, që nuk ju pëlqen, që ju mban të frustruar dhe të stresuar. Në të njëjtën kohë, dielli i formon një lidhje të bukur me Saturnin gjatë 12 ditorve të parë të muajit prill, ndaj nuk ka asgjë për të stresuar kaq shumë. Në jetën dashurore të Luanit, zgjidhjet e problemeve në çift vijnë nga komunikimi dhe nga udhëtimet e gjata. Karriera dhe financat. Ky muaj është mjaftueshëm i mërzitshëm për Luanët, të cilët janë mësuar të drejtojnë gjërat siç u pëlqen. Marsi në shenjën e Luanit deri në 20 prill ju jep energji, ambicie, kompetitivitet, por nuk harron që të krijojë edhe konflikte. Veçanërisht gjatë 20 ditëve të prillit, ju do të jeni në test, në prova të vazhdueshme që do t'ju çojë në keqkuptime dhe ndryshime planesh. Është e sigurt që duhet të ndërroni strategji dhe të merrni vendime të reja, por mos e bëni përpara 20 prillit. Financiarisht duhet të tregoni shumë kujdes. Shëndeti. Gjatë muajit prill, ju jeni plot energji dhe në gjendje të mirë fizike, por nuk jeni në formë psikologjikisht. Mendja juaj ndërton skenar të natyrshëm prej frikrave që ju kanë pushtuar se nuk do të mundeni t'i bani gjërat nën kontroll. Mos u shqetësoni, brenda pak javësh gjithçka do të kalojë në mënyrë të shkëlqyer.